Në këtë mënyrë, familjarët e viktimave në spitalin modular të Tetovës shprehën mlefin e tyre ndaj institucioneve për mos ndëshkueshmërinë e personave përgjegjës për këtë fatkeqësi. Ata edhe një herë kërkuan shkarkim të kryeprokurorit Lubomir Joveski dhe prokurorëve tjerë të përfshirë në këtë rast. Rigjykim të rastit dhe akuzë për udhëhecit e Ministrisë së Shëndetësisë dhe kompanisë Brako. Në të kundërt, paralajmëron se do t'i ashpërsojnë protestat. Ne si familjar kërkojmë shkarkim të prokurorit Lubomir Joveski bashkë me prokurorë tjerë Besir Aliu, Anefia Meti, Zorica Pavlovic dhe Dejan Petreski të involvuar në fshejën e krimi. Hapja e procedurës gjyqësore që për shkaqet e zjarit ku në bankën e të akusuarve do ulën udhëheqësit e Ministrisë së Shëndetësisë si porositës dhe kompania Brako si i fituesit e nderit. Rigjykim dhe rishqirtim i vendimeve nga gjykimi para prak në gjykatën e Tetovës. Ata thonë se besimi në gjyqësor është zero dhe se nuk e din se cila onkologji mund të ashëroj kancerin e pandëshkueshmërisë që e ka kapluar vendin. Kultura e pandëshkueshmërisë ka metastazuar në të gjitha nivellet e sistemit dhe nuk e dim cila onkologji mund të ashëroj kancerin që ka kapluar gjithë Maqedoninë. Protesta nisi nga sheshi Skënderbeu dhe përfundoi para prokurorisë themelore publike.